صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Lut Zotit na I pranoj salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, gjithë ne që jemi këtu na fal na mëshiro ya Rabbil Alamin. Allah na mbroj që të mos jemi prej atyre zullëmçarëve të ya Rabbil Alamin. Na bëj prej të udhëzuarve të ya Rabbil Alamin. Na bëj për atyre që kuptojmë fen tënde ya Rabbil Alamin. O Allah, na bëj ndjekësat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të shokëve të tij ndershëm dhe të gjithë atyre besimtarëve ndaj cilëve e ke ndaluar hidhrimin tënd dhe ju ke bën pjesë mëshirën dhe rahmetin ya Rabbil Alamin. O Allah, mos na lë gjinat pa nafshi. O Allah, na I pastro zemrat tona nga azilia dhe nga hasedi ya Rabbil Alamin. O Allah, na mbaj me iman këtë botë. Na mbaj me vepra të mira ya Rabbil Alamin. O Allah, na ruaj nga devijimi. O Allah, na mbroj ne, familjet tona, fëmijët tonë, na I rrit me dritën e Kur'anit ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem për gjithë ne që jemi këtu, edhe ata që nuk janë ya Rabbil Alamin, besimtarë dhe besimtare kudo që janë nëpër botë, o Allah, na mbroj dhe na mbaj ya Rabbil Alamin, mposhtë I qafiret ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem për gjithë ata që janë të smur, shëroj ya Rabbil Alamin. Kthejnë gjendjen më të mirë që kanë qenë. Të lutem për ata që janë me hallë, lehtësoje ya Rabbil Alamin. Të lutem për ata që janë beqar apo beqaresha, o Zot, I jepu fathajrit dimëve dhe vajzave tona, xhamatit tonë dhe gjithë muslimanëve të kudo që janë nëpër botë, I jepu fathajrit mbas kësaj xumaje ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem na fal na mëshiro ne, po dhe të gjithë dashurit tonë, besimtarë dhe besimtare që kanë kaluar për kësaj jete, I jepu xhenetin e lartë ya Rabbil Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Allahu na urdhon që t'jemi drejt, t'jemi dhe bamirësa ndaj njëri tjetrit, po na urdhon që të falim namaz. Namazin na afron tek Allahu dhe na largon nga çdo e keqe.